Shiko, së ndëruar, tani do të flasim për ndryqimin publik në kryeqytetin tonë. Me këtë rast kemi të ftuar drejtorin e shërbime publike në komunën e Prishtinës, Gent Begolli. Mirëmëngjes, Gent. Mirëmëngjes. Mirë se jeni, faleminderit shumë për ftesën. Jeni të mirësuar. Gent, së fundmi kemi parë një përpjekje për të ndryquar disa pjesë të kryeqytetit. Si po shkon ky projekt i ndryqimit? Shumë mirë, është një ndër projektet e suksesshme në komunën e Prishtinës. Kësha dosh me fillu nga viti 2016. Në vitin 2016 kemi bërë rrëth 60 km ndryqim, që është një vit në shta rekord për ndryqim saj përket viteve para prake. Kemi ndryquar shumë pjesë të qytetit, ndërsa tash në vitin 2017 kemi disa pjesë të reja, për shembull për herë të parë ndryquam fusha sportive, gjithashtu të gjitha qendrat e mjekësisë familjare, do të thonë kemi japë një prioritet të madh këtyre pjesëve, ose kësaj kategorie, gjithashtu shkollat, mirë po kemi edhe pjesë shumë të rëndësishme të qytetit, që tash një kohë të gjatë nuk kam pasur ndryqim, dhe besoj që do të jetë një projekt tepër i mirë, përveç zgjerimit ne kemi edhe modernizimin. Ne jemi ndalë më shumë në pjesët në qytet, për shembull në tek gjitha parkingjet, i keni pa parkingjet e mëdha, ku ka pasur probleme vjedhje të veturave, mirë po tash kemi një gjendje shumë të mirë, kemi një ndryshim të mirë. Gjithashtu kemi një ndryshim i cili është kategori e mirë, domethënë LED ndryshim që bën shpenzime shumë pak, që ka komuna shpenzime shumë pak, dhe kemi shumë pjesë të qytetit, për shembull lagja Dardania, që do të fillon të ndryqohet tash. Kemi lagjën Ulpiana, e cila vetë u ndryqua si vjet, gjithashtu kemi një pjesë të Bregu Dillit, Hajvaliz dhe shumë pjesë tjera qytetit. Gent, sa ka qenë e vështirë përzgjedhja e ndryqimit të këtyre pjesëve, pasi që e dim se shumë rruge dhe shumë objekte kanë qenë, është fjale për objekte publike, kanë qenë pa ndryqim? Është shumë e rëndësishme që fillimisht të vendosin disa prioritete. Për shembull, shkollat, fusha sportive, qendrat e mjekësisë familjare, gjithmonë duhet të jenë prioritet edhe në bazë të rëndësisë së tyre. Pastaj duhet të jenë prioritet pjesët në qendër ose pjesët më të frekuentuara. Pas pjesëve të frekuentuara, gjithmonë ne shkojmë edhe në bazë të kërkesës së qytetarëve, sepse është e pamundur që të ndriçohet të gjithë Prishtina për më një herë, për shkak se kanë shkuar shumë vite dhe përveç se domethënë ka pjesë nuk ka ndriçim, ka shumë pjesë të qytetit që nevojit edhe modernizim, i cili nuk është edhe lirë më bo, buxheti nuk është shumë i madh, mirë po ne kemi punu shumë në këtë aspekt, ne kemi punu shumë këto dy vite, dhe rezultatet janë pa, qytetarët janë të kënaqur, dhe besoj që do të punojmë edhe më shumë, që është rëndësishme të tregojmë që si vjet gjithsesi një 40 km do të vendosë ndryqim, që besoj është një shifër të tepër e mirë. Do të qendrat e mjekësisë familjare, shkolla, fusha sportive, parqe, kemi pa edhe parku në Gërmisë, cili një pjesë tokbashë, edhe tokbashën kemi pas disa probleme në atë pjesë, për shkak edhe të dëmtimit të trupave ndryqus, mirë po ne kemi vendosur një ndryqim tjetër, pak më të mirë, mesoj që është edhe më vështirë që të prishën ato pjesë, përveç parqeve ne kemi edhe shumë lagje të Prishtinës që jemi duke ndryquar. E mbi çfarë kriteri janë përzgjedhur këto pjesë për të ndryquar? Në bazë të kërkesave të qytetarëve apo në bazë ndoshta edhe sigurisë? Janë të dyja, do të thonë bëhet një kombinim, edhe kërkesa e qytetarëve, mirë po bëhet kombinim edhe sigurisë. Për shembull, nuk është në rregull në rast se për 7-18 nuk është bërë ndryshimi në një lagje në Dardani për shembull ose një parking në Dardani, nëse ne vendosim ndryshim diku ku janë ndoshta 2-3 shtëpi, është shumë rëndësishme që gjithka të vendosin ndryshimi, mirë po duhet të japim prioritet vendeve ku ka edhe frekuentimet, për shkak se Prishtinën e frekuentojnë shumë qytetarë, vetëm qytetarët e Prishtinës, mirë po edhe shumë qytetarë tjerë gjatë ditës, dhe është më së rëndësishme të kemi Prishtinë të ndryquar. A mund na tregosh se sa do të ndikojë ndryqimi publik në krijimin e një sigurie ndoshta më të madhe për qytetarët? Ndikon shumë. Mos harroni, ju përshtatni edhe kohëve të fundit, ne kemi shumë raste ku ka vjedhje të ndryshme, ka dëmtim të pronës publike, dëmtim të pronës private nga persona të papërgjegjshëm, ndryqimi publik ja pamundson këtë. Përveç se apo mundson dhe ndikon shumë në siguri, gjithashtu ndikon shumë në estetikë të qytetit. Me dhonë qytetit do kështë shumë bukur në rrasë se kemi ndryshim publik, e jo me dhonë terë si që më mësuar shumë herë të shojnë. Gent, rritja e ndryshimi do të rritë edhe kosto në rrymës. Sigurisht, me siguri keni menduar edhe këtë pjesë. A mund të tregosh se kush e paguan dhe sa do të rëndoj kjo qytetarin? Shumë rëndësishme si informat dhe pyetje qelluar. Dhe kësha dosh me bënda shta dhe një paralele me nëzirë rrëth ndryshimit më herët dhe tash,
rryma sigurisht se komuna e pagun, komuna e Prishtinës, për shkak se është në shërbim të qytetarëve të Prishtinës, mirë po mos harroni ndryshimin që vendoset tash, është ndryshim lehtë që ka shpenzime minimale të rrymës. Do të thonë mirë ishte solar. Po, po, është edhe problem, pa, po, ka kosto. Mirë po, kjo pjesa ku vendoset tash lehtë, që ka një kosto shumë të vogël, ne me vende tjera ku po bëhet modernizimi, gjithmonë ajo e ul koston e shpenzimeve që kemi pas më herët. Domethënë në disa pjesë të qytetit e keni pa, ne kemi bërë modernizim të ndrysimit publik dhe ajo automatikisht e ul koston. Unë besoj që një armë shumë të afërt, disa domethënë është për 2-3 vite maksimum, qyteti i Prishtinës ka më pas një kosto shumë të vogël të shpenzimit të energjisë elektrike nga ndrysimi, për shkak se do të punohet në ndrysim që të jetë një ndrysim, domethënë ndrysim lehtë që nuk do të ketë shpenzime të mëdha. E sa orë do të qëndrojnë të ndezura? Nga qëfar termini dhe në qëfar termini? Kjo zakonisht nga kur fillon mu e rësu. Po, edhe ndryshon. Edhe ndryshon në basë tine, për shambull verës, ju e dini që duhet pak më vonë, dhe më thonë me ndryshim, me ndryshimin publik, ndërsa dimrit është pak ma heret, për shambull. Mirë, gjenë cilat janë planet e drejtërisë që drejtoni për këtë vit? Ne kemi shumë plane dhe kemi pasur shumë të arritura, për shambull duke fillu nga e kemi pa edhe angazhimin që kemi bërë rreth ujit, për shkak se u bën nga detyria shërbim publike, gjithashtu ardhe sa autobusëve, ne përpresim flotën e fundit të autobusëve që të vinë pas vjetë, shpresoj që ky projekt do të vazhdon vite e vite, për shkak se Prishtinës i duhet dhe ka mëse të domosdoshëm trafikun, më dhonë në qytet, trafikun urban, për shembull edhe si ndërmarje, mirë po edhe gjithashtu edhe si shërbim të qytetarve. Përves kësaj, ne jemi duke përnuar shumë në ndërqim të qytetit, kemi nga shtatori mjellën e shumë drojnëve në qytet, për shkak nuk kemi mujtë me mjellë gjatë kësaj kohë, për shkak të kohës që ka qenë ndë njerë shumë zedë dhe janë ato kohë kur duhet të mjellën, rrëdhë 2.000 drojnë, mjellën e qytetin e Prishtinës, gjithashtu jemi duke përnuar në Gjelbrem, në ujitje të vendeve ku ka nevoj, do me thënë, për shkak të që gjelbrimi të jetë më i mirë, jo vetëm si vjetë, mirë, për kjo është shumë interesant se kjo në vitet për vitet tjera, dhe kemi shumë projekte të ndryshme, për shembull kemi parqet, e patëm parkun i tetorit që e bënëm, e patëm parkun për balë, palatit rinis, tash do t'jene edhe parqe tjera, largimin e deponive, jemi duke punuar shumë intenzivisht gjatë sa jave dhe jave në vijem rrëth largimit e deponive të mbeturinave, kur foli për deponit të mbeturin, asë njerë nuk flasë për kontinjer, sepse ajo është detyre ndërmarjes pastrimi, ose për rrëth kontinjer, mirë po flasë për deponit që janë të vendosën në shumë vendet Prishtinës, që shumë qytetarë të pa përgjeshëm i gjatë renovime që i bojnë vetëm i lojnë aty, dhe me thonë nuk i bojnë, këtu e në prioritetet që do t'jenë si vjetë, besoj që do t'jetë prioritet dhe gjdo kërkes tjetër e qytetarëve që drejtohet në drejtimin e shërbimit publik. Gent, edhe një pyetje tjetër, kam mbetur vetëm edhe pak muaj deri te zgjedhjet lokale. A keni lënë gjitha projektet të realizoni para fushatës apo do të ketë edhe pas? Jo, nuk e di, nuk mund të fol për detyri të tjera, për shkak se edhe jemi edhe subjekte të tjera politike, unë për kasa aliancës për armërinë e Kosovës. Ne kemi projekte në bazë të projektet si janë tenderuar, domethënë nuk e kemi lënë për fund, janë tenderuar ashtu shkojnë domethënë në normalitet. Gjithashtu më besoj që se cila partin, do shta se cila individ, ka dëshirë që të jenë edhe ka fundi, mi po qytetarë duhet të jenë më të vedeshëm se gjithëherë, që e pa morë parësy se kusha dhe qka afronë, që të shë... Që nevojat vinë para që do interesit? Sigurisht, sigurisht, më në kërkesa qytetarë vë është kërësurja. Falënderoj shumë që ishi sot prezencën tonë, të rrëmë suksesin për në shumë. Të ndruar shikues, ndoqë të bisedën në studio, pas pak do rikthehemi me materiale dhe intervistat e tjera.